Në fillim të këtij viti, nga një numër i madh zyrtarësh u tha se presionet nga Bashkimi Evropian do të rriten kur është fjala për procesin e dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Sipas politologut Ognjej Gogic, duke marrë parasysh që parafron zgjedhjet në BE dhe SBA, nuk ka gjë sa që Unioni Evropian të ketë aktualisht mekanizma për të ushtruar një presion të tillë. Duke kujtuar se i dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak është emëruar në këtë pozitë në vitin 2020 dhe se mandati i tij përfundon në muajin prill, Gogic tha se nuk ka gjë sa që brenda 4 muajve të ketë në një sukses në procesin e normalizimit. A i gjithashtu kujtoj se në muajnë shtator të vitit 2022, Beogradit dhe Prishtinës i është prezentuar planin Franco-Gjermani, cili është përkrahur nga BE-ja dhe SBA-ja. Dhe se ideja ka qenë që kjo nisëm të zbatohet gjatë vitit 2023. Gogic shtoi se pas zgjedhjeve të BE-s do të formohet një përbërje e re e Parlamentit dhe Komisionit Evropian dhe aktualisht të organe nuk kanë kapacitet për të ndërmarrë nisma të reja. Politologu i njohur po ashtu theksoi se duke marrë parasysh se Serbia është në moment ka një qeveri me mandat teknik, si dhe deri në përfundim të procesit formimit të qeverisë së re në Beograd, Kosova me siguri do të hyjë në procesin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Ndërkaq Gogic beson se BE-ja do të kërkojë një strategji dalje nga kriza, një mënyrë kjo për ta mbyllur disi historinë në mënyrë që ata të mos deklarojnë dështim dhe që askush të mos pritej kolaps. Nuk mund të ndodhë në një mrekulli, kemi marrëveshje që as nuk janë pranuar në mënyrë në dur, as nuk janë zbatuar dhe as për të arritur në rezultat të pa precedent. Në këto pak muaj që kanë mbetur deri në zgjedhjet europiane dhe ato amerikane, deklaroi politologu serb.